Përshëndetje të dashur miq, dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona. Me që po afron dhe Ramazani, sot kam zgjedhur për ju një bakllava turke të shpejtë dhe të lehtë. Kjo bakllava përveç se ka pak harxh, bëhet shumë shpejt dhe del shumë e shijshme. Ju uroj të gjithëve gëzuar muajin e begatë të Ramazanit, agjërim sa më të lehtë dhe Zoti ua pranoft lutjet dhe agjërimin. Gjatë këtij muaji do të mundohem t'ju sjell disa menu, duke filluar nga gjella kryesore e deri tek ëmbëlsira. Do të ketë alternime të gatimeve që i kam hedhur në faqe, por gjithashtu çdo menu do të përfshi dhe receta të reja që nuk i kam sjell deri më sot. Le të fillojmë nga puna. Si fillim do të përgatisim brumin. Siç edhe ju thash, është një brum i thjeshtë dhe me shumë pak përbërës. Pra, një kokër veze, një filxhan qumesht, një filxhan vaj, një lug uthull, miell sa të marrim masa dhe bashkë me miellin do të shtojmë dhe një paket thyrës për ëmbëlsira ose sod buke, siç i themi ne. Duhet të formojmë një brum të butë dhe që nuk ngjit nëpër duar. Shtojmë gjithashtu dhe një maj luge kafeje me krip. Uthullat të dashur miq, se shumë veta habiten që e përdor, unë e kam mësuar nga baklavat turke. Në përgjithësi të gjithë brumrat e baklavas turke bëhen me uthull dhe ata e shpjegojnë që uthulla përdoret për arsye që të shkriftoj petën. Pra, formojmë një brum të butë. Siç dhe e shikoni, dora e ndjen që masa nuk do më miell. Në këtë pikë të dashur miq do ta punojmë për 3 deri në 4 minuta mirë, pra do ta ngjeshim. Do ta lëm më njanë të pushoj për një 20 minuta, ndërkohë që ne do të përgatisim sherbetin. Sherbetin e përgatisim më përpara, pasi do t'ja hedhim të ftohtë baklavas dhe baklavaja do të jetë ngrohtë. Sherbeti është shumë i thjeshtë të dashur miq, 3 gota sheqer dhe 3 gota e gjysmë ujë. E gjysmë sepse një pjesë e ujit avullon gjatë zierjes, prandaj e gjysmë themi. Unë i kam shtuar dhe karafil, pasi më pëlqen shumë aroma e karafilit në sherbet, por kjo është opsionale. Nëse nuk dëshironi që ta keni sherbetin me aromë, mund mos t'ja hidhni hiç. Pasi sherbeti fillon të zjej, do ta lëm vetëm 10 minuta të zjej dhe do ta fikim. Por përpara se të plotësojnë këto 10 minuta, do t'i shtojmë një maj luge kafeje me limontos që sherbeti mos na sheqeroset më vonë. Shumë veta përdorin dhe limon, por për të qenë garant, pra për të qenë të sigurt që nuk do të na sheqeroset sherbeti, unë përdor limontos. Brumin të dashur miq do ta ndajmë një herë në 2 pjesë dhe çdo pjesë do ta ndajmë në 4. Pastaj çdo top do ta ndajmë në 2 dhe gjithsej do të kemi 16 topa, të cilat do t'i rrumbullakosim dhe do t'i vendosim poshtë një qese guzhine që mos na thahen kur t'i hapim tek e tek. Tani se cilin top do ta hapim me një thjeshte në madhësinë e një pëllëmbe të dorës. Tani, çdo top do ta hapim me një thjeshte si zakonisht sa pëllëmba e një dore. Kur t'i hapni, mos tentoni ta bëni petën rrumbullake fare, mundoheni ta hapni në katrore. Dhe i vendosim mbi njëra tjetrën duke i lyer me një thjeshte. Deri këtu ngjason me baklavan ton shqiptare. Pasi i kemi hapur të gjitha topat në pëllëmbën e një dore dhe i kemi renditur sipër njëra tjetrës dhe katet i kemi lyer me një thjeshte, do ta marrim këtë dëngun me peta dhe do ta hapim si një petë vetme.
Për këtë arsye do ta hapim me kujdes pa u nxituar në formën e një katrori. Pra do ta hapim në një petë të madhe katrore. Peta është më e madhe se tepsia e një furre normale. Ja pra të dashur miq, siç duket edhe në video. Tani do ta mbledhim me kujdes si një rulo, por do ta mbledhim shtrënguar. Në fund, nëse pjesa e mesit është si më e trashë se pjesët anësore, do ta shtypim me dorë sikur është një pecë dhe po hapim petën dhe do ta neutralizojmë, pra do ta kthejmë në një rulo që është me të njëjtën lartësi i gjithi. Tani të dashur miq, se në sa pjesë do ta ndajmë nuk do t'ju them, por do t'ju them këtë që do ta ndajmë në aq pjesë sa të dalin, duke e prerë nga 1 cm nga njëra tjetra. Pra, do të vendosim gishtin, sa madhësia, sa gjerësia e një gishti, aq do t'i presim fetat. Pasi i kemi prerë të gjitha, i vendosim më njanë duke i mbuluar përsëri me qese që mos në thahen gjatë hapjes tek e tek të tyre. Për mbushjen kam përdorur një dorë arra dhe një dorë lajthi. I kam grirë trash, jo holl fare, sepse më pëlqen që të vinë në dhëmb. Pra, mos të jenë të vogla fare, por të ndihen në të kafshuar. Çdo rulo të vogël do ta marrim dhe do ta shtypim një herë me 4 gishtat e dorës, pra do ta shtypim me dorë një herë, pastaj do t'i vëmë pecin përsipër dhe do ta hapim, që pjesa e mesit të qëndrojë po në mes. Pra e hapim në formën e një elipsi. I hedhim harxhen dhe e mbyllim si një guack duke i shtypur buzët. Tani, me që brumi është me vaj, mund mos të mbyllet tamam, pra buzët mund mos puthiten fiks, mund mos të ngjiten pra me njëra tjetrën. Për këtë arsye, kur i vendosim në tepsi, i vendosim në atë mënyrë që të prekim fundin e njëra tjetrës. Këtë lloj renditje e bën të dashur miq sepse gjatë pjekjes, ajo pjesë mund të kërcej përsipër dhe t'ju hapen mbrapsht guackat. Por kur i vendosni në këtë mënyrë, nuk hapen dhe kanë një formë më estetike. Tani të dashur miq, unë këtë tepsin e kam sjell mbi sobë dhe më njanë do të shkrija gjalpin dhe pastaj do ta vajosja. Por, në këtë pikë, kamera më është fikur për fat keq pasi i ka mbaruar bateria dhe këtë proces nuk e ka regjistruar, ndërkohë që unë vazhdoja punën dhe mendoja se kjo po regjistrohej. Por ju siç edhe imagjinoni që çdo bakllava pa i hedhur gjalp nuk do hyjë në furrë, kjo bakllava do shumë pak gjalp, 50-60 gram. Pra, pak gjalp e shkrim në një enë më njanë dhe çdo fete me luge spërkasim pak me gjalp përsipër. Nuk ka nevojë që të hidhni aq gjalp sa fetat të notojnë në tepsi në gjalp, a e kuptoni? Pra do të hedhim aq sa të njohim pak. E fusim në furrë me 20 gradë më pak se temperatura që ju piqni zakonisht kekun. Pra me 160 ose 170, derisa përsipër të ketë marrë një ngjyrë të bukur të kuqeremt. Kur ta nxirrni nga furra, e lëm një 10 minuta sa t'i iki ajo nxehtësia e tepërt që ka dhe i hedhim sherbetin e ftohtë. Kjo ishte për të dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po mos harroni të jepni një like dhe t'ia sugjeroni miqve apo shokëve tuaj. Përsipër mund ta spërkasni dhe me fistik. Më besoni që do të mbeteni shumë të kënaqur. Është një ëmbëlsirë e lehtë dhe e shpejtë. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.